Merë fund situata e zjarit masiv në pikën e grumbullimit të mbetjeve në Vlorë. Në ditën e 4 të rënjes së zjarit, situata është neutralizuar totalisht, ndërsa po punohet me fikjen e disa vatrave të vogla që kanë mbetur ende aktive. Situata problematike ka dëmtuar jo vetëm mjedisin duke shkaktuar shqetësim tek shëndeti i banorve, por edhe sektorin e turizmit. Gati 9 hektar ishte sipërfaqja që u përfshin nga zjarri prej mesditës së të njëjtës, ndërsa kjo hapësirë sot ka marrë pamje në një fushë të mbuluar me dhe. Kapsulimi me dhe ka qenë e vetmja mënyrë për të shuar flakët, ndërsa pritet të shmang përsëritjen e zjarreve të kësaj përmase në vijim. Zjarre dyshohen të qëllimshme, e për këtë bashkia u ka bërë thirrje institucioneve ligjzbatuese të vendosin përpara përgjegjësisë autorët. Një tjetër hap që pritet i jap zgjidhje këtij shqetësimi të përsëritur të përfshirjes së mbetjeve nga zjarret është vendosja në funksion së shpejtit të landfillit të qytetit.